Qoftë lëvduar Jesu Krishti, mirë mbrëma për të gjithë ju të dashur të gjuhës të Radio Marisa Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e enë dhe jemi në javën e 12 qatë vitit liturgjik. Psalmet i marim nga java e 4 të psalterit. O hyma e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndimosh. Lavdi Atit e birit e shpirtit qenjtë. Si ka qenë fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës amen. Aleluja. Himni, hyqë më ndryqim të pastër, dritën shëstove o Zot, në lumnin të ndelypim, nëse ditën këthejs për kulet. Ta një djelin muzgë shpejtuar, nëziton në prendim të vetë, me të rinë bështjel botën, tu e mbajt radhën e vetë. Mirë po ty o Zot i hepër, shërptor tu që lutën, lodhur nga puna e ditës, mos i lërnë tërë të ndrydhen. Që jo të rësuar në mendje të na i koha e ditës, por me hirtën të mbrojtur të shohim dritë fatmadhe. Bëjo atër i drejti dhe u birë baraz me atin, me shpirtin gushlimtar, sunduas ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë, në ty shpresoj o Zot, dashuria ime dhe strehimi im, psalmi 144, pjesa e parë e psalmit, lutja mbretit për fitore dhe për paqe. Qoftë bekuar sotin dimtari im, që mi mëson duart për luftim, e gishtrinjt për luft. Mëshira ime dhe kështjela ime, strehimi im dhe shlirimtari im, shqyti im pas të cilit fshihem, ai që popullin tim e vënën sundimin tim. O Zot, e që është njëri ju që t'i japësh rëndësi, biri njëri ju që të kujdesësh për të, njëri ju i përngjon avullit, ditët e ti si hija që kalon. O Zot, priri qejtë të tu e zbrit, preki malet e atolet të tymojnë, gjuaj rufe e shpërndaj armiqt, flakroshi gjetat dhe shpartaloj. Shtri e dorën të ndë prej solarti, më shpotoj më nëzirë prej ujërave të mëdha, prej kthejtrave të bive të huaj. Goja të cileve gënjeshtrave që flet, e djathta të cileve ngrihet për të betuar në rën. Lavdio Atit e birit e shpirtit qenjt. Si ka qenë fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës amen. Në ty shpresoj o Zot, dashuria ime dhe strehimi im. Antifona e dytë, lumaj popull që hyjin e ka Zot. Psalmi 144, pjesa e dytë, lutja e mbretit. O Zot, për ty do ta këndoj një këngë të re, për ty do të luaj në harpën 10 kordash, se mbretërve ti u jep fitoren, e shpëton Davidin shërptorin tënd prej shpatës vrastare. Më shpëtoj me liro prej kthetrave të bive të të huajve, goja të cilive gënjeshtrave që flet, e djathta të cilive ngrihet për të betuar në ren. Mbëj që fëmijë të anë të jenë por si pema që rritët në rinin e vetë, bia tona por si shtyllat e këndëve, të hishme por si shtyllat e tempullit. Drethni këta në bushi plot e për plot, me gjithë far frytesh me mbushulli. Vend tona me mira u shtofshin, të panumër ta në përfusha tona, gjedhe tona të majme e të shëndosha. Rënime as ulme mos pas në mure tona, as vaj e gjëm ndër sheshe tona. Lumaj popull që i ka këto të mira, lumaj popull që hyjnë e ka Zot. Lavdi Atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës amen. Lumaj popull që hyjnë e ka Zot. Antifona e tretë. Ja tani koha e shëlbimit dhe mbretërisë hyjë tonë. Kënga krahaso librin e zbulesës kapitulli 11, gjyqi i Zotit. Po të falenderojmë o Zotri i hyjë gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe. Ty, sepse ushtrove fuqin tënde të madhe. Dhe more mbretërimin. Paganët u idhruan, por arriti zemrimi yt. Erdhi koha të gjykohen të vdekurit. Koha e shpërblimit për shërptore të tu. Profetët dhe shenjtrit. Dhe për të gjithë ata që idhruajnë emrin tënd. Për të vegjëlet të mëdhenj. Ja tani koha e shëlbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjit ton. Dhe sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë pa ditë si vëlezërve tonë. Që ditë e nati pa diste para hyjit tonë. Por ata e mundu në fuqi të gjaku të qenjit.
dhe në sajë të dëshmisë vet. Nuk e deshën jetën e vet, as sa të dronin vdekjen. Prandaj galdo o qil. Galdoni edhe ju o qilor të gjithë. Lavdjohatit e birrit e shpirtit qenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës amen. Ja tani koha e shëlbimit dhe mbretërisë së hyjit ton. Leximi i shkurtër letra drejtuar Kolosianëve kapitulli parë reshti 23. Duhet të qëndroni të themeluar në fe, të qëndrueshëm dhe të palëkundshëm në shpresën që jep Ungjilli, për të cilin dëgjuat, i cili u predikua secilës krijes nën qiell. Përgjigja e shkurtër. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Më mballon kullotave të gjelbra. Asgjë nuk më mungon. Lavdjohatit e birrit e shpirtit qenjt. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Kënga ungjillore magnifikat, antifona. Atë që ka uri për drejtësi, Zoti e mbush me të mira. Kënga e Virgjës së Lumës sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë. Vlerësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtorën e vet të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse pun të më dha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shejtë është emri ti, më shira e ti brezni me brezni, për ata që druajnë. E tregoj fuqinë e krahut të vet, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rëzoj princat prej fronëve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit, me të mirë i mbushi ata që s'kishin që të hanë, e të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërptorit të vetë, duke sjell në mend mëshirën, si ua pati premtuar e tërve tonë, në të mirë në Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdjohatit e birrit e shpirtit qenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës amen. Atë që ka uri për drejtësi, Zoti e mbush me të mira. Lutjet e besimtarve. Me besim të plotë, lutemi Krishtit, dritës o popujve dhe gëzimit të çdo njeriut. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. Jezu Krisht, dritë që s'perëndon, fjala e Zotit dhe shëlbues i botës, drejtoj katekumenët e kishës sate në udhën e së vërtetës. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. O Krisht, mos e shiko mëkatet tona, shlyeji në mëshirën tënde. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. Ti dëshiron që njerëzit me mendjen e tyre ti hulumtojnë misteret e natyrës. Bëj që shkenca dhe teknika ti shërbejnë lavdisate dhe të mirës të gjithë njerëzve. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. Mbroj të gjithë ata që ju kushtuan shërbimit të njeriut. Bëj që misionin e veta kryen lirisht dhe në paqe. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. O Zot, ti që i ke qelësat e jetës e të vdekjes, meri në dritën tënde të vdekurit që ndëruan jetë me shpresë të ringjalljes. Na jep o Krisht dritë, paqe dhe shpëtim. Ati hyn që je në qiell, u shenjtë roftë e emryt, artë mbretëria jote, u bëv tullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona si falim ne i fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Zot, je i mëshirshëm, dëgjoj i popullin tënd të bashkuar në lutje dhe kujdesohu për ne, dhe pasi na dhe hirin e besimit, të na japësh edhe trashëgimin e amshuar bashkë me birin tënd të ngjallur, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti na bekof, na ruajt prej çdo së keqi dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.